Factor Albania me entuziasmin e një publiku që na e mban adrenalinën lart dhe me një kast talentesh të padiskutueshëm të vit. Faleminderit edhe një herë sponsorëve tan për mbështetjen dhe i rikthehemi përsëri garës konkurrimit duke ju ftuar edhe një herë që të vazhdoni të votoni në faqen tonë në Facebook X Factor Albania si dhe me SMS. Kjo këngë që do dëgjoni tani është një këngë në fakt që të ngjan sikur e ke dëgjuar që kur ke lindur. Ka diçka shumë familjare dhe të ngrohtë. Don't you remember dhe do ta sjell në kategorinë e vajzave Kristina. Jam shumë shumë e lumtur që kalova këtë fazë, kalova live-in e dytë dhe harrita të shkoj te live-i tretë. Edhe pse kisha emocione dhe performanca, besoj se ja dola mban dhe ju përballova. Ti ke një zë kristal. Më vjen shumë mirë që nga java kalume vjen pak më e çlirume nga emocionet. Duhet të guxosh pak më shumë artistikisht, vokalisht, me mimikën dhe me fytyrën tënde. E kësha ka pandi në dora edhe po i thoshja s'ka mundësi, unë do shkoj në showdown edhe do ikin në shpi i thoshja. Edhe kur thalë keta emrin tim, u ringjalla, nuk e di dhe unë se si unë djeva, shumë shumë e lumtur. Performancë bukur, si ju duke juris, Tuna? Performanca më e mire Kristinës deri tani. Mendoj që Kristina përfundimisht u çlirua nga emocionet, edhe pse në këtë këngë do t'jeme sinqerë që në momente më vinte 100% e sinqert me emocionin e saj, në momente si kur zhduke, ndoshta dekoncentrojnë, akoma dush me punu në punën e menaxhimit kësaj, ndoshta dekoncentruan edhe duar trokitjet, ovacionin publikut, megjithatë ti këtë këngë sot e çove deri në fund. Bravo qoftë. Edhe nëse vazhdon kështu gradualisht në rritje, mendoj që rruga jote do të jetë shumë e shëndritshme këtu.
Soli. Mund të them që në fillimet e Kristinës, kur ajo erdi dhe bëri audicionin, isha mjaft skeptike, nëse duhet të ishte Kristina këtë vit në X Factor. Por, tani më vjen mirë që kemi bërë zgjedhjen e dur që Kristina të ishe në X Factor dhe sot ishe një performancë që ti e kalove mjaft mirë, kënga ishe mjaft e gjetur për vokalin tënd dhe kishe shumë besim vetë vete sot. Alban? Kur po nisesha për në emision sot, më erdhi një djalë. Çe emision, por ky është evenimenti më i rëndësishëm i muzikës në Shqipëri. Po patjetër. Çe emision. Kur u nisa. Po se kshu e kemi në guidelines atë X Factorit mëm. X Factor në çdo vend të botës është evenimenti më i rëndësishëm i muzikës në çdo vend që bëhet. Kur u nisa për në evenimentin më të rëndësishëm të muzikës botërore, Kur u nisa, më erdhi një djalë si rufe dhe thash, pandi u ndjeva si John Lennon për një moment, thash, më erdhi fundi. Edhe më tha, voto për Kristinën të lutem, tha, vetëm kaq dhe iku. E ishte me theks nga Greqia dhe, do votosh për Kristinën? Kështu, diçka në gjasë. Ti ato në Greqi, kështu. Dhe nuk e di kush ishte. Dhe mendova pak sa dy fish, them që ai djali bëri një farë efekti. Një këngë shumë e bukur, e zgjedhur mirë, këngë shumë e dashur për mua dhe kam përshtypjen që i rri fiks. Një këshill që i shkon të gjithë konkurrentëve, është sikur ta ndjejnë pak më shumë këngën, të shlirohen, duket që kanë frikë, duan të jenë perfekt. Unë nuk e di kolegët e mi, po kam përshtypjen që ata mendojnë si unë. Nëse ju jepni shpirt, për mua mund të gaboni. Diku mund të gaboni, aj sa lejohet muzikalisht, po ju jeni artist dhe nuk do gaboni shumë. Mund të gaboni, lëshojeni veten pak, ndjeni atë që bëni, atë që thoni. Me fjalë, kjo është një gjë që mua po mungon pak. Këtë ta këshilloj dhe ty se ke një zot mrekullueshëm, por duhet t'i japësh. Gjithsesi, performancë mirë. Pandi, ku i kishe kputur gjithë lule? Gjithë aromë erdhi Kristina sot. Po nuk i kishte nga lulet, e kishte nga vetja. Kristina! Pandi investon për konkurentët e ti. Jo, është ai djali nga Greqia që ka investuar. Mirë, Greqia. Kjo këngë ka një sekret dhe ka dhe pak marifet për të interpretuar. Sekreti është sepse ka disa intonacione pa country, ndryshe nga këngët e Adele. Por kërkon edhe atë mjeshtrinë për ta sjellë. Edhe për shkakun kur e këndon Adele nuk shihet kjo lloj ngjyre. Dhe për mendimin tim edhe Kristina e arriti sonte. Mirë, Kristina morë përshtypje pozitive nga juria. Të uroj shumë suksese sonte, ndërsa ju juftoj të votoni X hapësirë Kristina edhe në Facebook në dy sondazhet që janë prezantuar aty, edhe nëpërmjet SMS-ve në numrat e telefonit që shfaqen në fashat në fund ekranit më njëherë kur përfundon performanca e konkurrentëve. Suksese. Tani kënga e një miti Adriano Celentanos që gjithmonë shpikte ndonjë fjalë si në anglisht dhe kështu titulloi edhe këtë këngë që do dëgjoni tani, Svalutation. Në gjeneratën e të rinjve të Fatmirit që është plot 60 vjeç sonte, jam e bindur që Salutation kërcej ndryshe, madje pak dhe me atë distancën jo të rrezikshme. Sonte do shihni një performancë shumë moderne dhe shumë interesante që do ta shoqëroj Fatmirin dhe do e sjell ndryshe. Në kategorinë e mbi 23 vjeç, 60 vjeçari vetëm në këtë garë Fatmiri. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va. Në këtë natë sigur u ndjeva një çik më lirshëm. Sa po vije, po lirohem pak, në kuptimin se edhe skena do dhe përvoj. Unë dhe shumë përvoj në skenë, nuk kam, se më thuj kam ko pa dal në skenë. Raccoglierà le stelle su di sé e si fermerà chissà. Sot e vlerësoj dhe i them faleminderit nga zemra që sjell përfaqëson një emocion, një stil, një epokë që nuk vdes kurrë. Herë e parë që unë mësoj me një profesor. Unë kam punuar vetëm. Për mua është një eksperiencë. Për këngën e tretë po punoj me Vokal Coachin. Është një këngë rock edhe gjithmonë në drejtim të atij unë mësoj shumë.
sempre di più. E la mia fede precipita giù. Salutation. Salutation. Cambiano I governi, niente cambia lassù. C'è un buco nello stato dove I soldi vanno giù. Salutation. Salutation. E io amore mio non capisco perché cerco per l'eterio un posto mare non c'è. Salutation. Salutation. Con il salario di un mese compri solo un caffè. Gli stati sono gremiti ma la gana dov'è? Salutation. E yes, salutation. Ma siamo in crisi ma senza andare in là. L'America è qua. In automobile a destra da 30 anni si va. Ora contro mano vanno in tanti si sa. Escotation. Escotation. Con la nuova banca dei sequestri che c'è. Ditemi il valore della vita quando è. Salutation. Salutation. E io amore mio non capisco perché tu vuoi fare il gallo poi fai nuovo colore. Salutation. Salutation. Nessuno che ci segna non uccidere c'è. Si vive più di armi che di pane perché assassination. Shukurcenin qupat në konerin I stënde? Jo, jo. Të dëgjojmë për shtypjet e pandit? Mua përgjithsisht më pëlqeu Fatmiri, më pëlqeu sidomos ai kalimi nga oktava poshtë në oktavën lartë. Ndoshta patë një dy oscilacione, tamam si ato oscilacionet që ka kursi dollarit apo euros, nuk e ndoqet deri në fund ritmin në pjesën e mesit të këngës. Si oscilacione që ka dhe vetë Celentano të vejnë. Por, nga njëra ato duke sikur janë të qëllimshme, fatë mirë, me gjithë ato mua mu duke një prezentimi mirë. Të dy jemë tunën. E mblesoj si një prezantimi mirë, një interpretimi mirë, korekte dhe një performancë ndoshta, do t'isha shumë shumë kurioze ta shikja Fatmirën edhe pak duke performuar. Pak! Suksese, Fatmirë, suksese! Soni? Fatmirë, nuk ishte perfectation, ishte shumë mirëshën, në atë karakterishën të ndeshën. Ani, nuk jemi në cirk këtu që të performoj Fatmiri, po... Qa thore? Po ato konkurentët e mi duhet edhe të performojnë edhe të interpretojnë. Ishte për pandin kjo, kurse për ty, ti parasysh që... Qa kje për mu në menu dëndë? Burrat nga Vlora, ashtu din të rrinë. Rrinë serios dhe... Ashtu, që ndrimin serios. Kështu e keni ju nga Vlora? Ani, dhe gjo, salutation... Me qënë se sa jo e ne emra këshu, si është Fatmir në italisht? Fatmir... Fortuna buona. Buona fortuna, pra, po dira fortuna buona. Buona fortuna, fortuna buona. E di pse, Fatmir, se një miku im nga Vlora, kur shkojnë në Itali, aje kështë emrin Afrim në fakt. E pëtëm dhe I tha, si që është avicinamento, I tha. I tha bastaj, olio kon mare, vaj me detë. Fatmirën, e gjithë ideja ishte që ne të bënim diçka ndryshe, diçka që është pjesë e asaj që ti e, po pak sa më ndryshe, pra më zdramatizuese, edhe pse kjo këngë ka një temë sociale dhe politike shumë të rëndësishme, dhe në këtë aspekt, e shko, paske shumë fansa këtu. Inkurajojmë Fatmirin në këtë garë, është I vetëm 64 historik që merë pjesë në një serial për talentet në muzikë.
është për të vlerësuar kur ajo ti? Doja të vetëm këtë që ne do rikthehemi aty ku Fatmir është më fort te emocioni, ku njerëzit duke dëgjuar ndjejnë nostalgji dhe kanë emocion dhe rënqethen me vokalin e ti. Aty është Fatmir I fuqishëm, por edhe kjo është një gjë që ai e bën mirë. Kodi I ti është X hapësir Fatmir, fat shfatin e mirë Fatmir. Suksese. Do të vinë tani 4 agentet e 007-ës me Skyfallin e Adele, kolon zanore e këti filmi, do të ndishtë tani në konkurim 4 shën e vajzave që quen Dream Girls. Java kaluar ishte shumë e vështirë për ne, me plot angst, emocione, frikë. Performanca jonë në radhës kaluar nuk ishte më mira, nga ne ndoshta dhe zgjedhja e këngës nuk ishte e duhura, por gjithsesi ndoshta kjo ishte gjëja që na bëri të kalonim showdown. Ka përshtypje që me një gjë tjetër do kishit ardhur prapë fuqishëm. Nuk ishit keq, por unë kam përshtypjen që ju keni potencial të madh dhe mund të bëni më mirë. Kësaj radhe, së bashku me mentorin tonë Sonin, kemi vendosur që të vim më të forta, më të sigurta, edhe zgjedhja këngës edhe kënga vetë motivon karakterin e vokalit tonë edhe besoj se do të dalim shumë mirë. This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. Pas një sfide të fortë të javës kaluar, Dream Girls-at në formë, apo jo? Ishin më mirë se performanca javës kaluar, me sa duket dushi showdownit ju ka bërë mirë. Gjithsesi, pak më shumë punë goca, sepse mbylljet e frazave ishin pak sa problematike. Tuna?
Më pëlqeu performanca, u ndjeq që erdhët më fuqishëm, u ndjeq që u bëri mirë ajo sfidë javën e kaluar, edhe shpresoj do të vazhdoni kështu, sepse mendoj që po vini në formë edhe pse keni edhe shumë për të punuar në sinkronin e vokaleve të katërtave. Megjithatë, jeni më mirë, kjo është më rëndësi. Alban? Jam dakord me kolegët e mi që thonë që janë më mirë sot vajzat, Dream Girls. Unë nuk pata luksin që të dëgjoj zërat e dytë, terca, kuinta me fjalë harmonizimin tuaj, kështu që nuk mundem dot që të gjykoj në këtë aspekt. Por veç e veç merret me ngjyrë, të ngrohtë, me emocion, të kujdesshme dhe duket që siç ta Pandi ju ka mobilizuar dhe e keni punuar seriozisht. Shpresoj të vazhdoni të punoni që të arrini ditë atë perfeksionin që ju duhet, patjetër. Soni, kategoria jote. Nuk e di, ndosha a ka problem teknik apo jo, sepse mua që nuk i pas kanë dëgjuar mirë, mua merr dot shumë mirë. Edhe terca të gjitha, madje edhe në showdownin e javës kaluar, ndërkohë që kolegët po thoshin jo, po kishte probleme, unë e dëgjova dhe transmetimin, ishin pothuajse perfekt. Kur e kam dëgjuar këngën Skyfall përsëri një ditë në radio, thash, kjo do jetë kënga për Dream Girls për këtë javë, sepse isha e bindur që do e sillin në mënyrën më të mirë të mundshme. Keni qenë vajzat, kam qenë shumë e vëmendshme duke ju dëgjuar, keni qenë në harmonizim, nuk keni stonuar, ka gjëra shumë të vogla që është e pranueshme për një grup jo, që është konkurrent në X-Factor. Unë realisht nuk e dëgjova, se nuk po them se mua më erdhi mirë, po nuk e vë dot dorën zjarr që them që ishte perfekte, se nuk pata ndoshta. Jo, e di për çfarë më vjen keq që nuk po ju jepen tamam lavdet e duhura këtyre vajzave, sepse ndoshta nga që keni frikën se mos në transmetim është dëgjuar diçka tjetër, më besoni që edhe në showdownin e javës kaluar vajzat janë dëgjuar pothuajse perfekt. Dhe më vjen keq që asnjëherë nuk po lavdrohen këto vajza. Jo, jo. Nëse do një lavdrim për shembull në kategorinë e grupeve, vajzat janë shumë mirë, nuk dua tani të vë numra, po janë shumë mirë dhe janë vajza që janë të dedikuara punëtore. Dhe nga java në javë vin duke u rritur. Është kompliment ky? Ah, jo, jo, nuk jam e knaqur. Janë të papara! Po! Se e ka të njëri nga ju duhet shkoj tek doktori veshve. Me që Soni ka kaj shumë objekcione. X apsir, Dream apsir, Girls, në qofse nuk doni që të qoni përsëri vajzat në sfidë sonte dhe të shini të ankoruar a gjatë këtu në X Factor. Sukses e goca dhe urime. Do të vi me një këngë të madhe tani kënduar nga një kalabreze, një italiane në garën tonë. Shtypi vazhdon shkruan për të. Në Itali, jemi shumë të kënaqur për këtë shkëmbim eksperiencash dhe shpresojmë të vërtet që Sara Memolus, X Factor Albania, t'i sjellë shumë fat. Li uomini non cambiano, është kënga që vjen garën tani. Valeria, credimi, è solo un errore. Lui che non sa cosa vuol dire. Faleminderit që votuat Sara, i dua shumë. Sono molto, molto contenta di essere arrivata al terzo live show. L'altra settimana è stata una grande emozione riesibirmi su quel palco. Sono stata molto contenta di ricevere questi grandi applausi. Pensieri liberi su questa lettera forse già ti scriverò. I commenti della giuria sono stati molto positivi. Dhe unë jam i bindur që hum kile kur interpreton, sepse aq emocioni e pasaj. Mos haroni, X aspiri, Sara. Oh, no, apsiri, Sara. Sono stata anch'io bambina di mio padre innamorata, per lui sbaglio sempre sono la sua figlia scangherata. Ho provato a conquistarlo e non ci sono mai riuscita,
e ho lottato per cambiare. Ci vorrebbe un'altra vita, la pazienza delle donne incomincia a quell'età, quando nascono in famiglia quelle mezze ostilità e ti perdi dentro un cinema a sognare di andar via con il primo che ti capita e che ti dice una bugia. Gli uomini non cambiano, fanno i soldi per comprarti e poi ti vendono. La notte gli uomini non tornano e ti danno tutto quello che non vuoi, ma perché gli uomini che nascono sono figli delle donne, ma non sono come noi. Amore, gli uomini che cambiano sono quasi un ideale che non c'è, sono quelli innamorati come te. E shon ndonjëherë aty tek dhoma e Grimit vetëm, ka sigurisht të dashur në zemrës, si gjithashtu ka arritur shumë mirë në klasifikimin e Amicit në Mediaset, që është pranë saj gjithkohës, po mendoj gjithmonë edhe shqiptarët e talentuar si ajo që kanë shkuar në Itali në atë mjedis, të dominuar sigurisht vetëm nga italian. Çfarë ndjesie duhet jetë kur nuk ndjen ngrohtësinë ose mikpritjen e njerëzve dhe sa bukur duhet jetë e kundërta. Jemi munduar të japim megjithëse Sarës dhe them që ndihet shumë mirë këtu në Shqipëri. Si mirënjohje ndaj asaj që është bërë për shqiptarët. Në rastin e anasjellët. Okej, okay, ti traduko dopo. Pandi? Një material i vështirë dhe një këngë që mbetet gjithmonë aktuale. Deri diku është një këngë që sjell edhe pak atë problemin e dhunës kundër grave, në qoftë se egzagjerojmë. Në fakt, quhet më dhunë kundër grave, quhet dhunë gjinore. Ka dhe burra që rrien nga gratë, sot. I vetëmi objekcioni imi, Sara, është përse e njëta, do më thënë, artiste e përzjedhur, Mia Martini. Do më thënë, edhe natën e parë edhe sot. Gjithsesi, unë jam gjithë sy e veshtë ndaj teje, sepse të shoh si një nga talentet e mëdha të këtij edicioni. Tuna! Performanca e Sarës nuk diskutohet që ishte nga ato të cilat i sjell veç ajo. Unë në gjithë këtë isha duke mendu, jam shumë kurioze që këtë zeta dëgjoj në ndonjë melodi shqip, të një këngë shqiptare. Kështu që... Po punojmë. Sarës i sugjeroj, sepse jam e bindur që do të kesh shumë vota, popullit ton gjithmonë i duket shumë më interesant kur diku shihua interpreton këngë shqiptare dhe jam e bindur që do të grumbulloj shumë vota që se bë një përgjede t'il. Do t'javim Gjamadani via. E ketë sigurt. Sara, e njefti Gjamadani via? Konoshe Gjamadani via una canzone che no, kanta me tutti në stadi. Do t'a tregoj unë pak më vonë. Soni, faleminderit. Una vitem se nga i del gjitha i zë Sarës, sepse Sara është... Po pse nuk thua ti Alban që i propozove të kalali Xhanë edhe nuk e pranoj? Faktikisht... Ha se kujtojnë një pak si me vonesi u vëzë që do thonë. Jo, këtë të dytën duket sigur e një. Okej. Okay. Soni, po thoje? Po, lërë jo, në po shkigu, shumë mirë, bra. Ha, pra, tani, nëzire. Po që ti dhe mund pandi. Pandi, prapë pandi ti, po prapë ti, folë, soni të lullë. Po për ta
shkriptuar çik situatë. Po bëj një kompliment tani. Po bëj më kompliment. Jam bërë avare kompliment. Bëj kompliment. Po çka e pa parë. Prit, prit se di ka një këngë në shqip se po ma këndon tani. Kome? Si na viksi, na shevi ngri. Si e ka tekstin të mamë kjo këngë Alban? Si, si një pikëshi në qjellin gri. Vetëm se Sara i tha gjitha me shë. Si në pikëshi, shë, shë, shë. Por, por, i shkon shumë, jam i bindur. I shkon shumë. Okej, okay, mund të tasëm? Do t'jesh next. Okej, okay. Okay. Atëherë, kjo po që ishte një performancë. Një duar trokitje i lutëm. Faleminderit. Sara performoi sigur ishte në një event italian, botror, europian, çunzika, një artiste e pjekur, e gatshme dhe ishte performancë si kur ka 10, 15 apo 20 vjet karrierë. Bravo Sara, ti më bën krenar. Sara bravissima in bocca al lupo. Ishte Sara Memola, në qoftë se ka italian që jam e bindur ka shumë që e ndjekini X-Factor Albania, të votojnë X, hapësirë Sara. Sara të votojnë dhe gjithë shqiptarët që mendojnë që ajo duhet të avantazhohet në gardë dhe duhet të shkojnë në fund klasifikimit për përfunduar në sfidë. Suksese Sara. A pjetari. Dëgjova një koment diku, shumë perfekt është a X-Factori. Po si shte dajtë desha mirë si koment, edhe po thëja me vete, halti është perfekt, halti është me defekt. X-Factori është me të vërtet perfekt, një uri super në form, super këngëtar, super performanca, pa munges modestie. edhe një super prezantuese. Dhe me një super publik shumë pjesëmarrës, se kjo është më rëndësishmja. I cili, po të publikojmë për shembull në një album me shkrepje për para programit, javën e kaluar, faqen time ka marrë 2300 pëlqime në qerekore. Wow. Së shpak, po dhe 70... Po prit një moment, se jemi gjithë me faqe, këtu dhe ju mund të shini dhe në Instagram dhe në Facebook, po së shkjo qështja. Qështja është që 76.000 njerës kanë votuar javën e kaluar në kore ale në 6 orë. Dhe kemi një blokim të sondajit në këto momente, vetëm nga mbingar kesa e klikimeve në të njëjtën kohë. Shenjë shumë e mirë, kemi bërë dhe shumë mirë që kemi nisur 30 minuta më parë, çdo mbrëmje do të vim të dielave në orën 20:30 në Klan. Tani mund ta thuash tënden. Doja të thoja shkoqja publikut mrekullueshëm kemi ne. Unë vetëm një fjalë them, vetëm një fjalë, unë s'them asgjë. Për shembull, Senat. Nata e dytë ishte shumë emocionuese, unë kisha një këngë shumë ritmike edhe mendoj se arrita ta realizoja ashtu si që doja unë. Pasi edhe komentet e jurisë ishin shumë të mira. Kush është pak evolvuar, qoftë muzikalisht, qoftë në shije, jam i bindur që e vlerëson dhe e veçon dhe e pëlqen Amadeon. Për natën e tretë kam përgatitur një këngë që është shumë e dëgjuar nga publiku dhe për periudhën e kohës në cilën kjo këngë ka dalë, ka qenë në top listat e saj. Kështu që e ndjej si detyrë time që ta nxjerr sa më mirë vokalisht dhe nga ana interpretuese. What the hell am I doing here?
don't belong here. Whoa, whoa, she is running out of hand. Oh, she's running out. She run, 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 makes you happy. You're very special. I wish I was special. Tip Amadeo, prototip. Vërtet që është shumë interesant dhe ndoshta është një nga artistët më modern të këtij edicioni. Madje me këtë interpretim gati na injektoi një gjendje kështu depresive. Të tillë është edhe materiali muzikor, kishte kalime shumë interesante, kishte edhe nota të gabuara, domethënë të pagjetura. Në qofë se do punoj më mirë kënga për disa javë më vonë, mund t'ishte akoma më e pjekur, gjithsesi më pëlqeu. Tuna, më dukë si kur u ma gjepse për një moment. Flasë e fundit, Tuna. Ti flete fundit. Po s'ka gjë, mund të theme dhe diçka. Mos t'arojmë vetëm një gjë. Jemi java e tretë. Edhe ky progres që po shohim te gjithë konkurentët është diçka për t'u admiru, diçka që duhet t'u jepet një mirënjohje për gjithë këtë. Kështu që ju lutem një konsiderat për gjithë këtë situatë, sepse të gjithë po e bëjmë për të gjithë konkurentët barabart. Soni, kur pash në skalet që Amadeo do vinte me Creep nga Radiohead, në fakt u çudita mjaft, sepse Amadeo deri diku vokali i tij është tek blues, soul dhe vjen me diçka deri diku alternative. Radiohead mbahet më një muzikë alternative. Më pëlqen guximi që ke marrë për ta realizuar, për ta sjellë në X Factor këtë këngë. Është këngë një thik me dy presa. Megjithatë deri diku e realizove mirë. Alban. Faleminderit për që solle këtë këngë, edhe unë jam rritur me Radiohead, kisha shumë kohë që nuk e dëgjoja këngën Creep. Po nuk e di, vetëm jam kurioz të pyes Amadeon, a e ke zgjedhur vetë apo e keni zgjedhur bashkë vetë? Të pëlqen? Se jam shumë i habitur me këtë shije, duke qenë se kemi parë nga ty diçka tip Amy Winehouse, stil pak më retro, dhe u habita, me thënë të vërtetën. Shiko, Amadeo, unë do kisha preferuar, po e them me dashamirësi, nuk është kritik, po me shijet e mia ta kisha bërë në një version tjetër. Kam dëgjuar këtë këngë për shembull në një version tjetër, pak më pop. Kisha pas qef të ta sillje në një version pak më pop. Gjithsesi, ti në këngë thua I wish I was special. Nuk e di për jashtë, po për Shqipëri je special, kështu që ti ke diçka special. Shpresoj të kesh sukses. Tuna, do shtojnë diçka? Nuk e prita ndoshta edhe unë performancën nga Fatmiri, megjithatë gjithmonë hapat e guximshëm edhe sfidat që marrin konkurrentët janë për të admiruar, them. Amadeo mbetet djali favorite në skuadrën time, do të them, sepse është shumë i veçantë dhe mendoj që e meriton votën tuaj sonte. O, çfarë inkurajimi për ty, Amadeo. Të gjithë fansat e Tunës le të vështesin sot atëherë, edhe të shkruajnë X hapësir Amadeo nëse zgjedhin SMS-t. Në të gjithë numrat e vendosur në dispozicion nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Italia, ose të shtypin butonin Amadeo tek sondazhi ynë në Facebook. Suksese sonte. Përsëri hapësira e marketingut, ata na mbështesin, ne i falenderojmë dhe ju shprehim mirënjohje dhe përveç tjerë, ju japim kohë televizive në dispozicion për të komunikuar mesazhet e tyre me klientët dhe konsumatorët.
potencial apo ekzistues. Alfa Bank është një nga institucionet më të rëndësishme bankare në vend, se cili nga ju lehtësisht mund të depozitoj parat e ti të sigurta në një nga bankat më serioze në Shqipëri. Faleminderit Alfa Bank që jeni një tjetër sponsor dhe partner i rëndësishëm i X Factor Albania në këtë vit. Do të ndjekim hapësirën e marketingut dhe do të rikthehemi përsëri me një tjetër grup fantastik konkurrentësh. Mos mungoni.